Bëhuni gati, nesër nisin rreshjet e borës. Edhe pse në zonat e ulta temperaturat kanë qenë normale për muajin destinën, duket se rreshjet e borës do të nisin. Sipas parashikimit të motit të bërë nga Instituti Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit, rreshjet e borës do të nisin në zonat malore. Ja parashikimi motit. Rreshjet. Pas ditë dhe nesër rreshjet priten të dobta ose lokalisht të dobta. Në veri në lartësinë mbi 1500 metër mund të ketë rreshje të dobta dëbore. Temperaturat. Nesër temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë. Në Bregdet 8-21 gradë Celsius, në vendet e ulta 8-20 gradë Celsius, në vendet malore 1-14 gradë Celsius. Era nesër do të fryjë mesatare ndërsa në Bregdet deri e fortë.